S'kam hall unë, ke ti ndonjë hall? Ça halli ke ti? Po çfarë thotë? Unë s'kam Se mendon ti? Jo, po po kap njerëzit kështu. E kap kokën që? Atë mosha të keqen ti, atë mosha të keqen ti. Pse? I qeke fejnën, tamam. Pse? Për Zotin. Do bëjmë një seks bashkë, do bëjmë një seks bashkë. Bëjmë seks bashkë? Përdor prezervativ. Oh! Ta thysh, ta bësh tullumbac një herë që të shoh unë si e përdor. Tullumbac? Po. Pse tullumbac? Ta frysh prezervativin. Ne e përdorim në vend, ne e përdorim në vend. Ta frysh këtë e për në vend tjetër, bëjmë seks marrim pjesë. Mosha të keqen tate. Ta frysh, ta hap, do ta frysh me gojë, ta bësh tullumbac. Jo, Pse? po, këtu, milet, Çka të ka? falë Zotin. Do shkojmë të bëjmë një seks bashkë, do kënaqesh. Ore, Ha, po s'fryve këtë, kjo është kushti që të shkojmë të bëj seks. Po s'fryve këtë, kjo është kushti që të shkojmë të bëj seks. Ke parë kalamajt si marrin tullumbac që e, atë mosha të keqen, si qeke ti, ti qeke shpirt robi, maj, Ashtu për jam. kokën Ta time. frysh. Këtu, e? Po, po. Po, a gjithë ty kalaballik? Po këtu është e bukur pra, të bësh çfarë do qejfi pa pyetur për të tjerët. Ta frysh. Si dushi, po dhe e mbush, ta fryem. Po dhe e mbush, ta fryem. Po fry njerëz ishte kushti i parë ky. Po mirë, po si parë, po dhe e mbuzën ty, po se fryn, atë se mbush. Ha, Do ta frysh këtë një herë, pastaj Po. të puthun në buzë dhe shkojmë ku të duash ti. mos qatë keqen, si qeke ti, Ha? ti qeke shpirt robi, më. Ha, do ta frysh. Frysh shumë sa.